me këtë pamje që po do këtë si foto e që është video, i përshëndesim me Ren. Unë e përshëndes shokun tem Taulantin. Unë e përshëndes dy që s'kan arë këtu, Vlasën edhe Valteri. Një përshëndetje ngrohtë shkon për Ilir Berishën dhe Gzim Sinanin, dy bukuroshat matë më empej. Adi? Përshëndesim Badinin nga Prishtina që përpunon edhe dilëve, të pas marë me u knaqë këtu. E si gjitha Melsina për fund dijet kush është, ndajnë e përshëndes e puth hala me gjithë zemë. You can write it! You can write it! You can write it!